Mirëmbrëma të nderuar qytetar opozitar demokrat. I nderuar kryetari i opozitës, kryetari i Partisë Demokratike, profesor Sali Berisha, që gjendeni prej kaq muajsh në arrest shtëpie, për arsyen e vetme politike, për arsyen e thjesht politike, të goditjes së familjes suaj të madhe, Partisë Demokratike, dhe për izolimin e aksionit opozitar të Partisë Demokratike, siç në të njëjtën kohë gjendeni goditur për arsye politike në familjen tuaj të vogël. I nderuar Abi Maltezi, jemi me ty. Profesionist, pedagog, intelektual i shquar i këtij vendi, që nuk rreshti së denoncuari aktet mafioze, aktet korruptive të kësaj qeverie rilindase, të etërve dhe të bijve bashkë. E kam të pamundur të dal tek arsimi para se të flas 2-3 shqetësime të mia si qytetare dhe si nën. Është fjala për këtë gusht të nxehtë, ditës të nxehta, përgjakje rrugësh automobilistike, të cilat nuk sigurojnë asnjë standard ndërkombëtar, përpose janë bërë me çmime shumë të shtrenjta se standardet ndërkombëtare, pra për aksidentet rrugore, për vrasjen e barbare dhe primitive të dy kamarierve, djaloshve që punonin në Velipoj, për shkrejen me armë në mes të Tiranës nga një oficer i policisë për motive të dobta, për një kryeplak i cili gjendet pa jetë në një përrua dhe aty ku kulmojnë ngjarjet, për Egli Progin, një pogradecar qytetar i ndershëm i cili nuk ju përul gjobvënsit dhe i dha shoqërisë tonë një leksion jashtëzakonisht të fuqishëm, jashtëzakonisht të madh. Radhën e kemi të gjithë ne. Ne punojmë të gjithë në punën tona, në profesionet tona, por nëse ne nuk e paguajmë gjobën që na vë hajduti, kriminali, ne do të dhunohemi fizikisht derdhën e asgjësimin e jetës. Ndaj sot Egli Progri janë të gjithë, kush më parë dhe kush më shpejt. Iku nga jeta një qytetar, po gradecar, një njëri shumë i mirë, një birë, një prind, një krye familjar, dhe i dha shoqërisë shqiptare leksionin reagoni, qëndroni, reagoni dhe vetëm reagoni për të drejta tona më legjitime. Vi sot në aktin e fundit të 800 ton mbeturinash se mbetjesh të rrezikshme, toksike, të cilat mua më sjellin ndërmend një lloj Çernobili alla shqiptar, por që nuk është spontan, nuk është i paorganizuar, për sa kohë qeveria nuk informon, nuk bën transparencë për qytetarët, nuk jep llogari dhe të gjitha informacionet neve na vijnë nga mediat e huaja dhe nga agjencitë e huaja ndërkombëtare. Atëherë, pyetja rëndësishme dhe ekzistenciale, ku jetojmë? Në një vend ku krimi shëtit me kamxhik dhe kjo qeveri hesht dhe neve na godet dhe në qeshtje hesht do thoshin, po në më falni, në heshtje qesh me cinizëm do thonin poetët tan se ky popull e mban kërbaçin në kurriz. Po e mban, sa kohë nuk reagojmë e mbajmë. Do të dal tashmë tek arsimi për një nga taksat më galopante të arsimit, që është taksa e infrastrukturës, të cilën e rion Velia në e vuri me të madhe në 2015 në kur zaptoj bashkin dhe në tha që do tjetë një taksë e përkoshme për infrastrukturën shkollore, pavarësisht se ishte me një shifër fikse, si për pensionistët që kanë humbur kontaktin dhe nuk kanë më lidhje me arsimin, ashtu edhe për ato që nuk kanë fëmijë, por sigurisht edhe për familjarët e nxënësit. Dhe çfarë ka ndodhur? Nga 2015 në 2023-shin bashkia ka mbledhur nga taksat tona jo pak, por 55 milion euro. Vetëm nga taksa arsimore. Dhe deri në 2025 kjo shifër, pra pas një viti, do të bëhet 74 milion euro. Kur erdhi në pushtet Veliaj, premtoi 17 shkolla, premtoi 10 rakopshte dhe çerdhe, dhe ju të gjithë dhe ne dimë që zona e Astirit ende nuk ka një kopësht publik, por familjarët dhe prindërit janë të detyruar që fëmijët e tyre, për të siguruar punën e përditshme dhe rregullën e përditshëm, pra rutinën e përditshme të jetës, t'i çojnë në kopshte jo publike me tarifa jo të lira. Dhe nuk ndërtoi pra asnjë shkollë në Astir. Por me këto lek, Erion Veliaj ka ndërtuar vetëm 9 shkolla dhe ju lutem bëni për llogaritjen se sa del një shkollë sipas hesapeve pa hanxhar të Velis. Pra del 3 milion euro, 4 milion euro, derdhe në 5 milion euro, për të cilat edhe sot e kësaj dite, kryetari i kryeqytetit nuk na jep asnjë informacion dhe nuk bën asnjë transparencë. Më pas tërmetit të 2019-ës, Bashkimi Evropian dha fonde për Shqipërinë, për shkollat e dëmtuara, 15 milion euro për të ndërtuar 22 shkolla. Dhe shifra ishte 680.000 euro për një shkollë.
shkoll. Pastaj fondi shqiptar i zhvillimit dha 34 milion euro për të ndërtuar 45 shkolla me një shifër prej 770.000 euro për shkoll. Ndërkohë që Bashkia e Tiranës pikërisht për Tërmetin dha 41 milion euro për të ndërtuar 22 shkolla, që do të thotë 2 milion euro për shkoll. Përsëri për llogaritja është shumë e thjeshtë. Velia i ndërton shkollat në Tiranë në një skem korruptive, se nuk ka asnjë analizë dhe interpretim tjetër që të na dali për llogaritja, me një kosto 3 herë, madje dhe më shumë se 3 herë se sa kosta që ndërtojnë institucionet ndërkombëtare si Bashkimi Evropian. Të gjitha këto ne i dim, por ne duhet të qëndrojmë, mendoj unë, duhet të jemi rezistent dhe të qëndrojmë që kjo qeveri të bëj transparencë, të japë llogari para popullit, për ndryshe ti lëra të zyra se ka njerëz të tjerë dhe ka demokratë qendrestar që din ti menaxhojnë shumë më mirë dhe taksat e popullit mos ti vjedhin, por ti vënë në shërbim të popullit. Unë kam vënë re si qytetare, por dhe si prind, vatra të bukura të rezistencës, siç janë djemtë thumanës, si shoh për natë dhe i përshëndes edhe nga këtu. Kanë rezistuar me burrëri të vërtet ndaj goditjeve, thirrjes në polici, ndaj goditjeve kam ende parasysh skenën kur një prind mbante një fëmijë në krah të vogël, voglush dhe goditi polici me skafandrën, duke treguar që shteti është i veshur me krim dhe krimi është i veshur me shtet. Dhe ne këtë e kemi përgjatë gjithë rrugës, gjatë gjithë jetës tonë, shëtiti lirshëm. Ndaj ju lutem, kërkesa ime, përbesoj se gjitha juajve, është qëndresa, ashtu si djemtë thumanës, ashtu si protestat para bashkisë, ashtu si ky modeli mrekullueshëm, proteste kaq demokratike, qytetare, vlerash të larta, qëndrese qytetare. Është protesta e madhe, madhështore që u bë Korrikut, protesta e djeshme ndaj qytetarit të progresar që humbi jetën. Të gjitha këto ti shumëzojmë, ti rrisim sa më shumë, ti zgjerojmë dhe ti thellojmë për t'i dhënë një përgjigje shumë të mirë Edi Ramës dhe kësaj qeverie që është e korruptuar në çdo qelizë, në çdo nivel, në çdo strukturë. Unë jam e bindur dhe ju të gjithë e dini, kush qëndron dhe kush përballet fiton. Ndaj do fitojmë të gjithë bashkë. O sot o kur. Kam kënaqësin tani t'i jap kam kënaqësinë tani t'ia jap fjalën profesor Sali Berishës, kryetarit të Partisë Demokratike dhe mbar opozitës shqiptare. Fjala për ju, i nderuar profesor.